Policia belge po zhvillon një operacion për arrestimin e personave që mund kenë lidhje me sulme terroriste të Brukselit. Aksioni është përqendruar në zonën e njohur si Sherbek, ku mësohet se forcat speciale kanë rrëtuar një ndërtesë dhe kanë hyrë në apartament. Një person të cilit u gjet një çantë me eksploziv është neutralizuar. Me nisjen e operacionit raportohet se ka pasur dy shpërthime, ndërsa dëshmitarët rrëfyen se janë dëgjuar edhe të shtëna. Forca të shumtë rrëtuan zonën ku u ndalua edhe lëvizja automjeteve. Më herët gjatë ditës policia arrestoi një person duke e çuar në shtat numrin e të ndaluarve që prej ditës së njëjtë. Aksionet e forcave speciale me mbikëqyrjen edhe të një helikopteri u kryen në disa rajone. Identiteti i të ndaluarve nuk është bërë i ditur. Policia është bënë në kërkim të një tjetër të dyshuari për sulmet e Brukselit, por edhe të Parisit. Ai është Naim Al-Ahmad, shtetas sirian, 28 vjeç. Kërkimet janë shtrirë edhe e përtej Belgjikës. Policia gjermane arrestoi dy të dyshuar për lidhje me sulmet e Brukselit në Düsseldorf dhe Gizen. Në telefonin celular të njërit prej tyre u gjetën mesazhe të dyshimta, ku përmendej emri i kamikazit Kahlit el-Bakrawi dhe fjala fund në frëngjisht. Mesazhet janë dërguar në të njëjtën kohë kur ndodhi shpërthimi në metro, ndërsa personi i dytë ishte arrestuar në kufirin me Sirin verën e kaluar nga autoritetet turke dhe ishte dëbuar drejt Amsterdamit.